Këfor dhe forca e sigurisë e Kosovës janë bërë bashk. Vetë se kësa e radhe, ata nuk i bëri bashk ndë një projekt ushtarak, por sportiv. Ata kanë ardhur për të ndihmuar skuadrën për parimin nga Runiku që të martën nisi ndërtimin e stadiumit në këtë fshat. FSK e ka marrë përsi për fillimin e punimeve, prandaj me makinerit e tyre nisën rrafshimin e terenit. Ne krym fazën e parë të punës. Unë FSK ja ka zhjetë që të ndihmoj komunitetet, sepse kë projekt ka të bëj me sportin. Sporti është njëri prej fushave ku neve të gjithë dhe në bashkën pavarësisht dalimeve tonë dhe bindjeve tonë. Ndërsa kolegët e tyre nga Kfori Sloven do të ndihmojnë ndërtimin e stadiumit në fazën e dytë me vendosjen e barit sintetik. And we are really would like to support you. Ne dëshirojmë t'ju përkrojmë në realizimin e këtij plani të ndërtimit të fushës së futbollit, pasi kjo është armëja juaj dhe jemi të lumtur. Por i veçantë është fakti se krejt ky stadium po e nis ndërtimin pa ndihmën financiare të asnjë institucioni sportiv. Kryetari tregoi si ja bën. Po çore kët projekt për momentin dikon janë dikon 508.000 euro për momentin e cilat kushton projekti pa e kry gjitha, do më thonë, gjitha ato cilat në kemi nevoj na pëse për në rrëthoj gjveshtorit ato, tribina ato të cilat janë adekuate për ato, por fondet të ma kryesore të cilat i kem sigurun nga mërgjimtar ton, bashkat dhe tar ton. Ndërsa barin artificiale, siguraj menageri ekipit Tahir Qitaku, që e soli atë nga qyteti Bazelit në Zvicër. A i thot se pavarësisht insistimit, as kosh nga institucionet nuk e ndihmoj për transportimin e ti në Kosovë. Me fjallë, po thëm, ka premtu edhe komuna, edhe ministria, edhe federata, po halo, kur gjën nuk kanë bënë këtë drejtim, do mënë saj për këtë transportit për të pijit. Shpresoj shumë që ata do t'im bëjnë fjallë, të do t'na animojnë këtë drejtim, që ky stadium të jetë sama përpara në funksion të fëmijëve, të rinis. Fusha e futbollit që do të ndërtohet këtu do të shfrytëzohet nga të gjitha komunitetet. Para së gjithash, sporti është shumë i mirë për afrimin e njerëzve, socializimin dhe zhvillimin e tyre. Në nisjen e punimeve në Runik u pa edhe kryetari i komunës së Skënderajt Sami Lushtaku. Ndërkohë këtu u bë ditur se ndërtimi i stadiumit pritet të përfundojë në muajin tetor, kur edhe pritet të zhvillohet një turne ku do të marrin pjesë ekipe nga të gjitha komunitetet.